Komentimi përsosur i Kuranit, Gjuzi 30, Sure El Beled, ajetet nga 11 deri te ajeti 20. فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة. Atëherë, le të ndjek rrugën e vështirë, e kush mund të ta shpjegoj ty se ç'është rruga e vështirë? Ajo është të lirosh një skllav ose të ushqesh në një ditë zije jetimin e afërm ose të varfrin e mirë. Veç kësaj, njeriu duhet të jetë nga ata që besojnë që e këshillojnë njëri tjetrin për durim dhe e këshillojnë për mëshirë. Këta janë njerëzit e krahut të djathtë, ndërsa ata që i mohojnë shpalljet tona, ata janë njerëzit e krahut të majt, mbi ata do të jetë zjarri i mbyllur. Komentimi e vështira. Në vazhdim të citimit të mirësive të mëdha që u përmendën në ajetet e mësipërme, do të diskutojmë e do të trajtojmë një tjetër temë për ata që nuk falenderojnë e që janë vendosur në krye të qortimit dhe të fajësimit. Ata duke pasur kaq shumë mjete për të qenë fatlum nuk arrin të përzgjedhin në rrugën e shpëtimit. Allahu thot, atëherë le të ndjek rrugën e vështirë. Kuptimin e fjalës El Aqabe e shpjegojnë dhe e komentojnë ajetet e mëposhtme. Më pas thotë kush mund të ta shpjegoj ty se ç'është rruga e vështirë, ajo është të lirosh një skllav ose të ushqesh në një ditë zije jetimin e afërm ose të varfrin e mirë. Në këtë mënyrë shpjegohet pakënaqësia e njerëzve që asnjëherë nuk janë të gatshëm që ta lënë atë. Kjo është një përmbledhje e punëve të mira që në përgjithësi është e lidhur rreth boshtit të shërimit të njeriut, si ndihma ndaj nevojtarit, të pamundurit, gjithashtu flitet për besimin e drejtë dhe të sinqertë që u citua në ajetet e mësipërme. Në të vërtetë nuk është as pak punë e lehtë që njeriu të kalojë këtë sprov, sikurse është dëshira e tij për të pasur para e pasuri. Feja islame dhe besimi nuk arrihen duke pretenduar, por përballë çdo personi mysliman dhe besimtar, vështirësitë janë kalimtare që njeriu duhet t'i kalojë ato me ndihmën dhe fuqinë e Zotit, si dhe me shpirtin dhe sinqeritetin. Disa komentues fjalën El Aqabe kanë komentuar si egun e shpirtit që xhihadi me të sipas profetit Muhammed, paqja e bekimi i Allahut qoftë mbi të dhe mbi familjen e tij, është konsideruar si xhihadi i madh. Në të vërtetë, nëse bazohemi në kuptimin e ajeteve që Aqabe është komentuar, qëllimi i ajeteve të mëposhtme është të tregojë që vështirësia kryesore është ajo e egos, ndërsa të liruarit dhe ndihma ndaj të varfërve dhe nevojtarëve ka për qëllim luftën me egon. Disa komentues të tjerë janë të mendimit se fjala El Aqabe tregon vështirësinë në ditën e Kiametit, sikurse është transmetuar në hadithin e profetit Muhammed, paqja e bekimi i Allahut qoftë mbi të dhe mbi familjen e tij. Përballë jush ndodhet një vështirësi që nuk kalohet kollaj dhe unë dëshiroj që këtë bar t'u lehtësoj nga kjo vështirësi. Ky hadith i transmetuar nga profeti Muhammed, paqja e bekimi i Allahut qoftë mbi të dhe mbi familjen e tij, nuk është transmetuar për ajetin që po flasim, por komentuesit e kanë marrë me këtë kuptim për shkak të komentimeve që janë dhënë fill pas ajetit. Ndaj dhe për këtë shkak komentimi nuk është i përshtatshëm, vetëm nëse qëllimi të jetë për vështirësitë në ditën e Kiametit dhe kalimin e tyre nga kjo botë. Në këtë rast interpretimi i fjalës iqtahama, e cila vjen nga rrënja e fjalës el-iqtiham, që në origjinal ka kuptimin e futjes në punë të vështira dhe të frikshme ose futja apo kalimi nga një ashpërsi apo vështirësi, tregon se kjo vështirësi nuk kalohet aq lehtë. Gjithashtu thekson faktin e asaj që cituam në fillim të surës, se njeriu do të vuajë dhe do të ketë vështirësi, pra edhe jeta e tij është e kombinuar me vuajtje. Gjithashtu edhe bindja ndaj Zotit është e kombinuar me probleme. Në një fjalim të Amirul Mu'minin, Ali ibn Abu Talibit, paqja e Zotit qoftë mbi të, lexojmë, xheneti është i rrethuar me fatkeqësi, ndërsa xhehenemi është i rrethuar me epshët. Në ajetin tjetër në vazhdim të komentimit të vështirësive thotë, veç kësaj njeriu duhet të jetë nga ata që besojnë, që e këshillojnë njëri tjetrin për durim dhe e këshillojnë për mëshirë. Ata që i kalojnë këto vështirësi janë besimtarët që kanë moral të lartë, ftojnë të tjerët në besim dhe në durim, janë dashamirës, kryejnë vepra të mira sikurse është lirimi i robërve, ushqyerja e jetimëve dhe e nevojtarëve e të tjerë. Me fjalë të tjera, ata që i kalojnë këto vështirësi dhe dalin ball lart nga ato, janë ata që janë besimtarë me moral të lartë. Interpretimi me fjalën thumme nuk është gjithmonë me kuptimin e shtyrjes së kohës. Nevoja e kësaj bisede apo fjale është ushqyerja dhe falja dhe më pas besimi, por në
në të tilla raste, sikurse e kanë cituar edhe një numër komentuesish, është për të shpjeguar edhe më mirë pozitën, sepse sigurisht që grada e besimit dhe këshilla për durim dhe qetësim është më lart se sa ndihma për nevojtarët. Sigurisht që veprat e mira e kanë burimin nga besimi dhe rrënjët e gjitha atyre mirësive duhet kërkuar te besimi dhe karakteri i lartë. Disa komentues gjithashtu janë të mendimit se fjala thumë në këtë rast ka kuptimin e kohëvonesës, sepse punët e mira dhe veprat e mira bëhen shkak i burimit të besimit ose me fjalë të tjera bëhen shkak që njeriu të ndrojë drejtim. Kjo gjë është shumë frytëdhënëse kur është e lidhur me parimet e moralit, sepse humori i njeriu së pari është i lidhur me pamjen e tij të parë, pra të tanishme dhe më pas me gjendjen e rastit. Pasi kalon këto gjendje përshtatet, pasi përshtatet del në pah si mbret. Fjala tawasau ka kuptimin e porositjes së njëri tjetrit. Një tjetër pikë e rëndësishme e saj janë çështjet e durimit dhe të qëndrueshmërisë drejt rrugës së bindjes ndaj krijuesit, luftës me egon, për forcimin e dashurisë dhe mëshirës. Të gjithë këta persona i porosit për respektimin dhe ruajtjen e këtyre parimeve, që nëpërmjet kësaj rruge të forcohet lidhja dhe barazia midis njëri tjetrit. Disa janë të mendimit se fjala sabr në këtë rast flet për durimin dhe për bindjen ndaj Allahut si dhe për mëshirën e Allahut, ndërsa fjala marhame flet për dashurinë në lidhje me krijesat dhe krijuesin, sikurse edhe e dim që baza kryesore e fesë ka të bëjë me krijuesin dhe krijesat. Ndaj sigurisht që durimi dhe qëndrueshmëria e kanë rrënjën e tyre kryesore te bindja, robëria dhe te braktisja e mëkatit. Në fund të këtyre cilësive paraqet pozitën e atyre që kanë këto cilësi, duke thënë se ata janë prej të djathtëve. Këta janë njerëzit e krahut të djathtë. Njerëzit e krahut të djathtë u jepet libri veprave të tyre me dorën e djathtë, sepse kanë kryer vepra të mira që janë pranuar tek Allahu i madhëruar. Është dhënë mendimi se fjala mejmene vjen nga rrënja e fjalës Yemen me kuptimin bereqet, që do thotë se ata janë pronar të bereqeteve, qenia e tyre ka bereqet për vetë ata dhe për shoqërinë. Më pas del te grupi tjetër që nuk arriti t'i kalojë këto vështirësi, ndërsa ata që i mohojnë shpalljet tona, ata janë njerëzit e krahut të majt. Kjo gjë tregon se duart e tyre janë bosh, nuk kanë kryer mirësi as vepra të mira, ndaj dhe libri u vjen atyre në të majt. Fjala mesh'eme vjen nga rrënja shaum, që ka kuptimin ogurzi i pashpres. Fati i tyre bëhet shkak i fatkeqësive të vetë atyre si dhe i shoqërisë. Ata fatëzin do të njihen në kiamet, sepse libri veprave të tyre do të vi nga krahu i majt. Disa e kanë komentuar kështu pra, krahu i majt, sepse fjala sheum në fjalor anon edhe në të majt. Në ajetin e fundit të kësaj sureje flitet shkurtimisht edhe me plot kuptim për dënimin e grupit të fundit, mbi ata do të jetë zjarri i mbyllur. Fjala mu'sade vjen nga rrënja e fjalës isad dhe ka kuptimin mbyllje derës dhe forcimi i saj. Është e qartë dhe pa u thënë se njeriu kur gjendet në një dhomë të mbyllur ku ajrin e ka të nxehtë dëshiron të hap derën për t'u ajrosur. Tani mendoni në atë zjarr përvolues ku të gjitha dyert janë të mbyllura, si do të jetë gjendja. Hulumtime. 1. Fjala fakku raqabe ka kuptimin lirimi i skllëvërve. Në një hadith është transmetuar se një arab shkoi pranë profetit Muhammed, paqja e bekimi i Allahut qoftë mbi të dhe mbi familjen e tij, dhe tha: "O i dërguari i Allahut, paqja e bekimi i Allahut qoftë mbi ty dhe mbi familjen tënde, më mësoj një vepër të mirë me cilën të hyj në xhennet." Edhe pse fole shkurt mesazhin e përcolle, liro skllav dhe kpute litarin e sklavërisë, i tha i dërguari i Allahut: "Paqja e bekimi i Allahut qoftë mbi të dhe mbi familjen e tij." A nuk është e njëjta gjë si të lirosh një sklav dhe si të presësh litarin e sklavërisë, pyet arabi? Jo, qëllimi për të parin është që ti drejt për drejt liron një sklav, ndërsa te rasti i dytë të ndihmosh duke paguar një çmim për të derisa ta lirosh. Mbaj lidhjet me të afërmit e tu edhe pse ata janë larguar nga ti dhe bëju mirësi atyre. Nëse nuk është e mundur kjo gjë, atëherë ushqet të uriturit dhe jepu të pinta eturit. Zbato urdhrat e udhëheqësit besimtar dhe largoju nga jo besimtari. Nëse nuk e bën edhe këtë gjë, pra nuk ke mundësi, të paktën mbaje të mbyllur gojën tënde dhe fol vetëm për mirë. Nëse kjo lloj pune nuk arrihet, jepu për të pirë të eturve dhe të uriturve, për të ngrënë, zbato urdhrin dhe moho të padrejtën. Nëse nuk ke fuqi për këtë punë, atëherë gjuha të largohet përveç se nga e mira. Ju përgjigj i dërguari i Allahut: "Paqja e bekimi i Allahut qoftë mbi të dhe mbi familjen e tij." 2. Disa komentues fjalën fakku raqabe e kanë komentuar me kuptimin e fjalës liri, pra të qenit i lirë nga mëkatet nëpërmjet rrugës së pendimit, ose të qenit i lirë nga dënimi hyjnor nëpërmjet rrugës së durimit. Por nëse u referohemi ajeteve që kanë zbritur pas tyre që flasin për jetimet dhe nevojtarët, atëherë mendohet se ka të bëjë për lirimin e sklaveve. 3. Fjala el-mesgabe vjen nga rrënja e fjalës segab, që ka kuptimin uri. Ndaj dhe yawmu dhi mesgabe
ka kuptimin ditët e urisë, edhe pse njerëzit e uritur kanë ekzistuar përgjatë gjithë shoqërisë njerëzore. Në këtë rast, ky interpretim është një lloj theksimi për ushqimin e të uriturve në periudhën e mospasjes dhe të thatësirës. Për këtë shkak, ushqyerja e të uriturve dhe nevojtarëve është konsideruar si ndër mirësitë më të mira dhe veprat më të larta të njeriut. Në një hadith të profetit Muhammed, paqja e bekimi i Allahut qoftë mbi të dhe mbi familjen e tij, lexojmë: ai që ushqen një person në periudhën e zis, Allahu do ta shpërblej atë duke e futur në një prej dyerve të xhenetit, derë në të cilën nuk është futur asnjë person tjetër përveç atyre që kanë kryer të njëjtën vepër. 4. Fjala el maqrabe ka kuptimin të afërm. Theksin e vendos të jetimët dhe të afërmit, sepse ata duhen parë me sy tjetër, përndryshe të gjithë jetimët duhet të përkëdhelen. Por kjo gjë tregon se duhet të kujdesemi dhe të kemi më tepër përgjegjësi për jetimët që janë familjarët tanë. Më tepër se kaq, jetimët e asaj periudhe shfrytëzoheshin për pasurinë e tyre nga të afërmit dhe vështirësia ishte shumë e madhe. Ebul Fettuh Razi është i mendimit se fjala el maqrabe nuk vjen nga rënja karabe, por vjen nga rënja kurbun, dhe flet për jetimët që nga presioni i urisë, duke sikur shpatullat e tyre janë ngjitur me njëra tjetrën. Ky komentim nuk duket i drejtë. 5. Fjala el matrabe është paskajore nga shkronja mim, sepse në origjinal vjen nga fjala turab, që ka kuptimin dhe. Dikush thotë se për shkak të urisë së madhe dhe zisë që kishte rënë, ishin bërë qëndrues në dhe. Edhe ky theksim është bërë për shkak të përparësisë që u është dhënë banorëve që qëndronin e banonin aty, se përndryshe dhënia dhe ushqimi nevojtarëve dhe i banorëve është ndër punët dhe veprat e mira. Në një transmetim thuhet se Imam Ali ibn Musa er-Ridha, paqja e Zotit qoftë mbi të, kur hante urdhëronte që të sillnin një tepsi të madhe dhe ta vendosnin në qoshe të sofrës. Si vinte ushqimi në sofër, ai përzgjedhte ushqimin më të mirë dhe vendoste te tepsia që kishte vendosur në qoshe të sofrës. Më pas urdhëronte që ato ushqim ta ndanin për nevojtarët. Pasi ndahej ushqimi, ai recitonte këtë ajet, atëherë le të ndjek rrugën e vështirë. Më tej shtonte: Allahu e di se jo të gjithë njerëzit janë të aftë dhe kanë mundësi për të liruar një skllav, ndaj dhe ka përzgjedhur një tjetër mënyrë për të na dërguar drejt xhenetit. O Allah, të lutemi të na mbrosh nga ky dënim me mëshirën tënde. O Allah, për t'i kaluar këto vështirësi dhe mundime, nuk ka mënyrë tjetër vetëm se me suksesin tënd. Të lutemi mos na lër pa sukses. O Allah, të lutemi të na vendosësh në rishtin e atyre që libri u vjen nga krahu i djathtë. Amin, ya Rabbel Alamin.